Komentoj as nuk kam të drejtë as morale ta komentoj deklaratën e bikut, por po them ato që kam pa, që kam lexu. E drejtë secilit fëmijë është të mësoj ato që është e mirë, ato që është edukuese për ata dhe për të ardhmen e tyre. Dhe porosia e tyre është shumë e kulturuar, shumë paqësore, edhe shumë e dobishme. Që biku për e qua nga bim? Mos dalim të biku, po dalim, jemi të fmit njërë. Okay. Autoritet, dhe me thonë porosia... Mu përmja ke që sonë të së qenë ka dikush nga bik, për... Porosia... Për me qenë unë super korekt, i kemi ftu, i kemi kontaktu gjithë ditën edhe krejt, qka ka mosht me u shërby, me qka kanë deklaru për Mëzgabovsha në Evropë Lirë, kanë dhënë pak ma shumë detoje, si jam prononcu as tjetër ka, edhe jom ka shërbeje me ato që e kom po në Evropi. Në vërtet është që kemi kontaktu minimum 3-4 njerëz. Se më pas ka dhe vazhdimësit kësajt, pak të në gazetarin, momentin që ti e qua nga bim, dhe aty është një hoqë që ka leju të praktikot aja, të që farë mos e ke ndërmarë. Fakt. Ata kam për eliminu që do të intervistojnë imamin e gjamis. Këtu, deri këtu është publike. Por to që thot, po besoj që ju se keni festu vitin e ri, apo? Jo, në nuk e festoj. Une përhet korekcis juj në vitin 2006, kur kam diplomu në fakultetin e mjekësisë në Prishtinë, këtu në stomatologji, nga vitin 2006 kam filluar të praktikoj besimin, do më dhe të fali 5 dite namaz, ditor, 5 vakte të namazit. Dhe nga 2006, une nuk e festoj vitin e ri, nga se mësimet e fes, jo të mija. Une nuk jam autoriteti që mund t'i thëmë dikuj festosë, mos e festosë, nuk kam kry shkollë për këtë çështje, por dietarët ndërkombëtar dhe vendor të vendit ton, ata që merren me shkencë, merren me fe, na kanë mësuar dhe e kemi mësuar që nuk festohet viti i ri nga se nuk është festë e jona. Dhe porosia e tyre fëmijëve është shumë paqësorë në këtë kontekst. Domethënë, çka ka këtu se gjevdeti për zhvendos që tërku debatin të biku. Vetëm një moment. Leta pa shumë është me jop pahje, së sa zyrtare është shumë shëtësu se... Zyrtare së është institucionale. Do thëtë, unë e kam dëshirë mi ju referu autoriteteve, se shumë në zëti kërmendi tha se unë në këtë fushë jam vetëm besimtar praktikus, pra nuk kam simet që... Nuk jam autoriteti që dikuj mund të... Autoriteti, apo kreu i autoritetit, ka thënë gabim. Gabim. Dhe unë është shqetësuese në vendin tonë reagimet e opinionistëve, analistëve të ndryshëm. Nuk po thëmë media dhe portale, se detyre media është me publiku një lajmë. Por po thëmë me analistëve, jo mediatik, dhe oponentëve të tjerë politik dhe jo politik, të cilë ka reaguar për këtë rast të këture fëmijëve. Ajo është shqetësuese. Qka ju ka pengu atyre fëmijë atyre, këta fëmijë, kur mesazhi këture fëmijëve ishte patësor, ishte për prindrit e tyre. Ju kuptova. Që po supozojmë ka